Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Shokuese, avioni niset nga Greqia, alarm dhe panik tek pasagjerët. Edhe në vendin fqinj duket një situatë e rënduar nga koronavirusi. Mësohet se së fundmi 16 pasagjerë në fluturimin TOM 6215 nga ishulli grek Zante drejt Kardifit janë testuar pozitiv me COVID-19. Për këtë arsye, autoritetet në Wales kanë kërkuar vetizolimin e të gjithë pasagjerëve dhe ekuipazhit, rreth 200 persona, në mënyrë që të frenohet përhapja e mëtejshme e koronavirusit. Një prej pasagjerëve u shpreh në radion e BBC-s se fluturimi ishte i mbushur me kov idiots, një term që i referohet personave që nuk respektojnë masat e distancimit social dhe nuk mbajnë maskë në ambiente ku një gjë e tillë është e detyrueshme. Na ndiqni në kanalin ton duke bërë subscribe.